Që unë kam, do të me shku për Turqi, po të rëson dhe veshës, se të gjallë temën. Që në kanë tregu neve në gjithë një të koshtë me kushton. Plus në Turqia, për shembull, analiza, ajo, po, ishte. Pa shku atje bo që besuar se visha me të thonë, dhe në ushe, dhe në ushe, dhe në thonë, pa shku, sa në s'më i besu. Për 20.000 euro jam i sigurt si kushton isha operacioni pa të tjera. Shteti nga ka qitë, pa shteti tjetër, për shembull, këto bësh operacionin, për herë faktuan spitali, ti që tha ne të me kësu atje. Po kupton? Se po shteti po, i po, i pa honë, ka honë, linë, shka. Po, do të thonë mos e me shku shtetit ta tonë. Faktuan e spitalit, sa u kushtu. Se se na është të s'moj. Se nuk lihet ashtu gruaja do të më pështu një jetë. Po po veterani i Turqisë, e Drenicës. I që e 3 muaj për goda, po, më i Krasniqi. Fshatin e Gras.